Ne themi që molla është e kuqe, por a është vërtet e kuqe? Ngjyrat e objekteve varen nga burimi i dritës. Drita e diellit i ka të gjitha ngjyrat. Molla për shembull, i thith të gjitha ngjyrat përveç ngjyrës kuqe, të cilën e pasqyron dhe na jep neve që ne e shohim që molla është e kuqe. Le të bëjmë një eksperiment për të parë a e ka gjithmonë molla ngjyrën e kuqe. Ktu kemi burimin e dritës bardhë, e cila i ka të gjitha ngjyrat. Molla, siç thamë, i thith të gjitha ngjyrat përveç ngjyrës së kuqe që merr nga burimi. Tani mollën do ta ndriçojmë me një dritë të cilës i mungon ngjyra e kuqe. Burimi i dritës në këtë rast nuk ka ngjyrë kuqe. Të shohim ngjyrën që do marrë molla. Kjo është ngjyrë e verdhë. Ngjyrë kuqe, ngjyrë jeshile dhe ngjyrë blu. Në rastin e ngjyrës blu, molla neve na duket komplet e zezë, pasi ngjyra blu nuk ka ngjyrë kuqe. Dhe të gjithë ngjyrën blu, molla e thith dhe nuk na pasqyron neve asnjë lloj ngjyre. Në këtë rast ajo neve na duket e zezë.